Learta Jakupi shkëlqen si modele, sfilon me stil nga Italia. Nuk kaloi pa u vënë re. Learta Jakupi, reja e këngëtares së njohur Shyrete Behluli, ka rrëmbyer sërish vëmendjen e ndjekësve me paraqitjen e saj më të fundit nga Italia. Me elegancë, vetëbesim dhe një stil që të kujton pasarelat e modës, Learta është shfaqur si një modele e vërtetë, duke ndezur menjëherë komentet në rrjetet sociale. Në fotografinë e publikuar, Learta pozon me finesë dhe shumë klas, në një ambient që reflekton atmosferën luksoze italiane. Qëndrimi i saj para kamerës, mënyra si e mban veten dhe kombinimi perfekt i veshjes e bëjnë të duket sikur po sfilon në një event mode në Milano. Ajo që ka rënë edhe më shumë në sy është transformimi i saj fizik. Learta duket dukshëm më në formë, me linja më të theksuara trupore dhe një prezencë edhe më të kuruar se më parë. Fansat kanë vënë re menjëherë se ajo ka humbur në peshë, gjë që i ka dhënë një pamje edhe më elegante dhe glamuroze. Ky ndryshim tregon qartë kujdesin e shtuar që ajo po i kushton vetes, stilit dhe paraqitjes së jashtme. Çdo dalje e saj publike po kthehet në një moment që komentohet, ndërsa Learta po dëshmon se di si të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Me këtë paraqitje nga Italia, Learta Jakupi jo vetëm që mahniti ndjekësit, por tregoi edhe një anë më fashion icon të sajën. Dhe me sa duket, kjo është vetëm fillimi i surprizave të saj plot stil.